sigurisht vëmendja në orët në vijim do të jetë tek organizimi i protestës të thirrur nga Partia Demokratike dhe opozita në bulevardin Dëshmorët e Kombit të shtunën në mesdit. Ne do të shkojmë në lidhje të drejtë për drejta për të mësuar detajet dhe skenaret e përfolur për organizimin e protestës me kolegët Fiorella Beleshi dhe Ervin Koçi. Për ndalem fillimisht në selinë e Partisë Demokratike, Fiorella, cilat janë të rejat nga protesta e PD, si do tjetë organizimi, njësoj si herët e kaluara? Protesta e Partisë Demokratike ka një orar denisa, por nuk ka një orar kur dhe përfundoj. Ka vetëm nisen që pritet në orën 12 ditën e nesme që të gjithë protestuesi qytetarët nga mbar vendit të bashkohen tek bulevardit Dëshmorët e Kombit përballë kryeministrisë për të larguar Edi Ramën që sipas opozitës ka bërë gjithçka edhe me lidhje ndërkombëtare për të shkatruar opozitën. Ajo se çfarë është mësuar, bëhet fjalë pikërisht për një pjesëmarrje rreth 80 deri 100.000 protestues, të cilat do të mblidhen nga sheshet kryesore më pas për të bashkuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Do të jenë sheshet kryesore sheshi Skënderbej gjithashtu dhe Nën Tereza. Ndërkohë drejtuesit e Partisë Demokratike me në krye zotin Berisha do të nisen nga Selia, ndërkohë nga ana tjetër do të jetë zoti Meta së bashku me drejtuesit e Partisë së Lirisë do nisen nga Selia e Partisë së Lirisë për të bashkuar më pas në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ndërkohë qytetarët do vinë nga gjithë anët. Një tjetër detaj i cili është mësuar nga organizatorët ka të bëjë pikërisht me mbarvajtjen e protestës. Përveç se kordonit të policisë, të cilët do jetë vendosur përballë kryeministrisë, do të kemi edhe rreth 200 qytetarë, të cilët do të kenë edhe veshje identifikuese për të vendosur përpara kordonit të policisë për të patur një protestë paqësore. Por ajo se çfarë është mësuar, bëhet me dije se e gjithë protesta, mbarvajtja e protestës do të shkojë në bazë të pjesëmarrjes. Sa më shumë qytetarë do ketë, në do jetë varësia skenarit e protestës së opozitës. Këtë gjë ka deklaruar dhe zoti Berisha ditën e sotme duke thënë që unë do t'i odhesh, por mund të modheshin edhe qytetarët ditën e nesme në protestën e 11 shkurtit. Ndërkohë, përveç se kësaj proteste nuk do të jetë e fundit të paktën për këtë ditë, pasi zoti Berisha ka paralajmëruar edhe protesta të tjera përpara parlamentit, kur demokratët do flasin brenda në seancë plenare, nga ana tjetër qytetarët do të jenë duke protestuar jashtë parlamentit. Ndërkohë, Fiorella, pritet marrin pjesë të gjithë deputetët e opozitës, sepse orët e fundit duket se një pjesë e mirë e tyre, pra edhe e grupit tjetër në Partinë Demokratike, ka konfirmuar se do të jetë nesër në protestë. Protesta 11 shkurtit me sa duket i ka bashkuar demokratët, pasi jo vetëm deputetët që mbështesin zotin Berisha, por dhe grupimi Ali Bejaj do të jetë i pranishëm ditën e nesme në protestë. Përveç se zotit Ali Bejaj dhe zotit Basha e ka thënë sot kryetari i Partisë Demokratike nuk janë të ftuar për të marrë pjesë ditën e nesme në protestë, pasi janë të marrë pengë sipas tij nga kryeministri i vendit Edi Rama. Këtë gjë e kanë bërë të ditur edhe, duhet themi, edhe deputetët që mbështesin zotin Ali Bejaj që do të jenë të pranishëm pasi është marrë një vendim grupi, ka qenë zoti Gazmend Bardhë i ka deklaruar se është marrë një vendim grupi dhe të gjithë do të jenë në protestë pasi bëhet fjalë për sjelljen dhe qeverisje, ke qeverisën sipas tyre të kryeministit të mazhorancës së majtë. Ndërkohë, Fiorella, fjalimet do të ketë, janë darë ata që do të flasin, e që si gjithnjë adresojnë mesazhet kryesore nga podiumi? Paktën deri tani janë rreth 20 folës të cilët do të flasin përpara qytetarëve në foltore që do ngrihet në bulevardin Dëshmorët e Kombit, do të jetë zoti Berisha, ndërkohë do të jetë kryetari i Partisë së Lirisë zoti Meta, deputetë të tjerë të Partisë Demokratike si dhe anëtar apo protestues të shoqërisë civile të cilët do të kërkojnë që të flasin. Ndërkohë ditën e sotme në bashkëbisedim me gazetarët, kryetari i Partisë Demokratike ka bërë me dije se mund të flasin dhe nëse do kërkojnë fjalën edhe deputetët e tjerë të cilët nuk e mbështesin zotin Berisha, apo janë të rreshtuar në krah të zotit Ali Bejaj që janë pjesë e grupit parlamentar, nëse do dëshirojnë mund të marrin fjalën për të patur dhe ata qëndrimin e tyre dhe për t'ia parashtruar të gjithë qytetarëve. Të paktën kjo është situata për sa i përket protestës ditës së nesme, ndërkohë për sa i përket mbarimit kjo mbetet për të parë se kur do të jetë fundi i protestës së themi të katërt kombëtare. Dhe kjo sipas demokratëve i mbetet në dorë qytetarëve, ndërkohë çfarë ndodh në bulevard? Jemi thuajse 24 orë përpara protestës. Përgatitje nuk ka nga dita e sotme, megjithatë kolegu Ervin Koçi na risjell në vëmendje së pari. Ervin, e sa tash kjo proteste e Sali Berishës? Kjo është protesta 5 që organizohet Partia Demokratike që nga rikthimi në krye të saj të zotit Sali Berisha dhe protesta e 4 kombëtare e thirrur. Kujtojmë që protesta e parë
u zhvillua më njëherë pasi kishte marrë drejtimin e Partisë Demokratike në kundër projektit të Ballkanit të hapur që u zhvillua në një podium pas krave të mi. Më njëherë pas asaj proteste nisi organizimi i tubimeve kombëtare që thirrëshin qytetarët nga të gjitha degët e Partisë Demokratike, nga të gjitha qytetet e vendit. Dhe kujtojmë që e para ishte ajo e datës 7 korrik dhe më pas u pasua dhe nga protestet e tjera, ku e fundit ishte ajo e datës 6 dhjetor, ku vëmendje nuk e mori, mund të themi, organizimi i tubimit nga ana e Partisë Demokratike, por incidenti ndodhur ndërmjet një qytetari dhe kryetarit të Partisë Demokratike, zoti Berisha, i cili u godit nga ky person. Kjo ngjarje mori vëmendje kryesore të protestës, por gjithsesi nuk ndaloi zhvillimin e saj dhe shkoi sipas parashikimeve që kishte bërë opozita në organizimin e protestës, në mbajtjen e fjalimeve apo dhe koreografive. Tashmë mbetet përpara se si do të jetë organizimi i nesërm i Partisë Demokratike, ku pritet të ngrihet një podium prapa krave të mi poshtë zyrës së kryeministit Rama përballë godinës së kryeministrisë, nga ku do të jenë folësit kryesor midis të cilëve dhe kryetari i Partisë Demokratike, zoti Berisha. Rikthehemi pak pas në kohë, Ervin. Pse erdhëm në këtë protestë të thirrur nga zoti Berisha dhe Partia Demokratike, e cilat janë ngjarjet që bën opozitën të protestonte pikërisht në 11 shkurt? Që pas incidentit në datën 6 dhjetor nga ana e militantëve apo nga ana e zyrtarëve të tjerë të Partisë Demokratike u kërkua një tubim tjetër si një formë reagimi ndaj dhunës ushtruar ndaj kryetarit të Partisë Demokratike, pasi në atë kohë u akuzua kryeministri Rama si nxitës i kësaj dhune me fjalorin që i mbante ndaj përfaqësuesve të opozitës dhe më konkretisht ndaj kryetarit të Partisë Demokratike zotit Berisha. Festat e fundvitit e ulën, mund të themi, këtë intensitet për organizimin e tubimit, por ajo që nxiti më shumë ishte dalja në skenë e çështjes me Gonigal, një çështje e cila ka përfshirë ethçëm politikën e Tiranës dhe është bërë kryefjalë akuzave politike nga ana e opozitës, si në foltorën e kuvendit, ashtu edhe në foltorët partiake, jo vetëm të Partisë Demokratike, por edhe të partive të tjera leate si Partia e Lirisë. Dalja e kësaj çështje në skenë, ajo me Gonigal, ka bërë që të kishte një përshpejtim apo të shërbente si një katalizator për organizimin e këtij tubimi të radhës nga ana e Partisë Demokratike. Duke qenë se ka ide dhe është përfolur shumë, Ervin, për organizimin e kësaj proteste të radhës të Partisë Demokratike në Bulevard, dhe me qenë se ne përmendëm edhe faktin se gjithnjë ngrihet një podium në Bulevard mes kryesisë së kuvendit dhe zyrave të kryeministrit Rama, nëse i rikthehemi historikut, ku ka patur gjithnjë podiume të ngritura, organizimi ka nisur 24 orë më parë dhe rrjedhimisht do duhet kishte nisur edhe në këto momente, pra mund të kemi një skenar krejt tjetër për mënyrën e organizimit të protestës, ndoshta pa podium këtë herë. Në letrën që sekretari organizativ i Partisë Demokratike kishte dërguar strukturave të policisë ku e njoftonte për zhvillimin e këtij tubimi, i bëj me dije se do të ngrije një foltore ku do manin fjalet diskutantët në bulevardin dëshmorët e kombi. Pra do ketë ngrite një skenet posaqme. Sa i përket kohës se kur ngrijet, kemi parë që ajo nis 24 orë para, por nisë disa orë para protestës. Po, por sot, të patën pas krave të tune, nuk përshohim organizim, apo jo? Po, pikërisht, duke qenë se është nesër në mesditë, mund të themi që në orët e mbrëmjes mund të nisë ndërtimi i skenës dhe bllokimi i trafikut në bulevardin dëshmorët e kombit, pasi janë edhe çështjet e tjera që lidhen me organizimin e kësaj proteste, siç është qarkullimi i lirë i automjeteve. Duke qenë se mund të bllokohet aksi bulevardit dëshmorët e kombit, normalisht do të devijohet trafiku, ndaj mund të ketë një spostim orari për fillimin e ngritjes së këtij podiumi. Por siç e përmendëm pak më parë, në shkresën drejtuar policisë njoftohet që do të ketë një foltore ku do të bëhen fjalime. Ndaj në këtë foltore supozohet që do të ngrihet dhe një podium se ku do të shprehen dhe pikpamjet apo do shpalosen idetë e opozitës, pasi blen theksohet është një protestë e cila zhvillohet në prag të zgjedhjeve vendore të 14 majit dhe ndaj mund të shërbejë dhe si një miting startues i kësaj fushate. Faleminderit, ishin kolegët Ervin Koçi dhe Fiorella Beleshi në këtë raportim.